Procesi dekriminalizimit ka shtyr kreun e komisionit të posaçëm për këtë çështje o Erdby Lykbashi t'i dërgoi një letër kryeparlamentarit Ilir Meta. Shkresa e deputetit Partisë Demokratike Eby Lykbashi ka në fokus kalendarinë e punimeve të kuvendit dhe shqyrtimin e projektligjeve në kuadër të dekriminalizimit. Eby Lykbashi i kërkon kryetarit të parlamentit Ilir Meta të fusë në agjendën e punimeve të këtij komisioni 2 projektligjet e propozuara nga Partia Demokratike për pastrimin e parlamentit nga të inkriminuarit. Në letër thuhet se këto 2 nisma nuk duhet të shqyrtohen nga Komisioni i Ligjeve dhe Këshilli i Legjislacionit, siç është parashikuar nga Konferenca e Kryetarëve, por nga Komisioni i Posaçëm për dekriminalizimin. Ndryshe, thot Eby Lykbashi, ky komision që pasoi marrëveshjen e dhjetorit mes palëve do të shndrohej në ul. Letra e Eby Lykbashit vjen një ditë pasi majoranca pranoi kushtin e panegociueshëm të demokratëve për fshirjen e shenjave të gishtrimeve në ligjin për dekriminalizimin, duke i afruar palët politike drejt një konsensusi të mundshëm.